денеска, да изјавам дека до денеска сум бил како пратеник од Сојузот на ромите во коалиција на ВМРО-ДПМН и од денеска ќе делувам како Сојуз на роми во парламентот како пратеник. Благодарам. Дали са депутети танима и паварури лиде се ромове Амди Байрам дал нга дал дhe me hapat e sigurt po i afrohet shumicës parlamentare, Alianca për Shqiptarët gjithnjë e ma larg qeveris. Kjo seans mund të jetë e fundit për zëvendës ministrat e Aliancës, Arta Toqi, Elmi Aziri dhe Remzi Mehmedi. Amdi Bajram me njëherë pasi e ndryshoj vendin, votoj pro për se cilin propozim të shumicës, kurse sa do të votoj Venko Filipçën për minister të rritë të shëndetsis të të vendosur të vije propozimi në rend të ditës. Pa ja sega celo vreme glasav za, podržav sve, ona sve što ke bide vë interes në Republika Makedonija i vë interes në romskata zajednica, на сите граѓани во Република Македонија, што ќе биде во интерес секој закон што ќе се донесе за сите наши граѓани, јас ќе поддржувам во секој момент ќе го поддржувам. Байрам ме ше ардмарин ме мир вет, пор нук порештон мундасин че ти башкон да ндерес партиите шумицас. Но има шанси и со ДУИ, има и со СДС шанси. Ке видиме кај ќе биде интересот на ромските граѓани и интерес на политичката партија, таму ќе пристапим. Mungesën e dy votave të aliancës, shumica mund të përmbush me dy deputetet e pavarur, Qedomir Sazdovski dhe Amdi Bajram, që me përkrajën e Vesel Mehmedit kanë 62 vota, të mjaftueshme për funksionimin e kuvendit. Kryo aliancës për Shqiptarët Zjadin Sela, pas takimit të gjeshëm me kryeministin Zoran Zaev, e tha qarë se oferta e këtij të fundit ka qene papranueshme. Ai e porositi kryeministin që të bëjë një ofertë tjetër dhe ta thirrë sërish. E në ndërkoh, Kryesia Aliancës për Shqiptara do të mblidhet për fundjavë për të analizuar rezultatet e zgjedhjeve dhe për të diskutuar për pozicionin e partisë në qeveri.